Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Entela dhe përfaqësoj komunitetin shqiptar në Stockton-on-Tees. Kjo video që ne po shpërndajmë përban disa mesazhe shumë të rëndësishme për gratë shtatzana të komunitetit shqiptar për sa i përket COVID-19. Sot do të flasim me Catherine Hardy, e cila drejton shërbimet e lindjeve vendore për rajonin e verilindjes. Përshëndetje Catherine. Cili është mesazhi urgjent që doni të ndani me gratë shtatzana të komunitetit shqiptar dhe pse ky informacion është kaq i rëndësishëm për sa i përket COVID-19? Hello Catherine. What urgent message do you want to share with women in the Albanian community? And why is this so important during COVID-19? Hello, Entela, and thank you so much for helping us today, and hello to the Albanian community. My name's Catherine Hardy, and I am a midwife, and I lead on the local maternity services across the North East. We're really concerned because recent analysis by Oxford University shows that COVID-19 is having a disproportionate impact on Black, Asian and minority ethnic pregnant women. They're all at increased risk of becoming unwell with COVID-19. Black pregnant women are 8 times more likely to be admitted to hospital with COVID-19 than white pregnant women, and Asian women are 4 times more likely. This concerns us deeply, of course, and we don't yet know why this is happening, but we can assure you the government is taking it very seriously and has commissioned research to find out. Meanwhile, we want to make sure the NHS is doing everything we can to reach out, support and reassure those pregnant women and new mums who are most at risk. And we want to share some messages that could protect expectant mothers in your community. So firstly, Entela, we want to advise pregnant women to get help early. Don't delay. It's very important to act quickly, and if you're worried about your health or the health of your unborn baby. For example, if you feel a change in the baby's movements, get in touch with the maternity department where you're booked to have your baby immediately. And we want to reassure women that maternity services are still available. Services for pregnant women are still running through this awful pandemic, and we want to stress that women should always attend appointments unless they have symptoms of COVID-19. Përshëndetje Entela, përshëndetje komunitetit shqiptar. Ashtu siç dhe juve më prezantuat më parë, unë quhem Catherine Hardy dhe jam me profesion mami dhe drejtoj shërbimet e lindjeve vendore për rajonin e verilindjes. Dua t'ju falenderoj për ndihmën tuaj sot. Ne jemi shumë të shqetësuar pasi testet e bëra së fundmi nga Universiteti i Oxfordit tregojnë se COVID-19 ka patur një ndikim jo të njëjtë me njerëzit me ngjyrë, aziatik dhe ato të pakicave etnike. Këto shtresa janë më të rrezikuara për të prekur nga COVID-19. Gratë aziatike shtrohen në spital nga COVID-19 gjatë shtatzanisë 4 herë më shumë se sa gratë e racës së bardhë, ndërsa ato afrikane 8 herë më shumë. Kjo gjë sigurisht që neve na shqetëson së tepërmi. Ne nuk e dim arsyen se përse po ndodh kjo gjë, por mund t'ju sigurojmë që qeveria ka ndërmarrë masa serioze për punë kërkimore për të gjetur edhe shkakun. Ndërkohë, ne duam t'ju bëjmë të ditur që NHS po bën gjithçka për t'ju gjendur pranë, siguruar dhe mbështetur gratë shtatzana dhe mamat e reja, të cilat janë edhe më të rrezikuarat. Ky mesazh që ne duam t'ju përcjellim mund të mbrojë mamat e ardhshme të komunitetit tuaj. Si fillim, ne duam t'ju sigurojmë dua t'ju sugjerojmë grave shtatzana të kërkojnë ndihmë herët. Mos u vononi. Është shumë e rëndësishme të veprohet menjëherë nëse ju jeni të shqetësuara për veten tuaj apo për shëndetin e të voglit tuaj. Për shembull, nëse ju ndjeni ose vëreni ndryshim të formës së lëvizjes së fetusit, menjëherë vijuni në kontakt me maternitetin ku juve jeni regjistruar për të lindur bebin tuaj. Gjithashtu, ne duam t'ju sigurojmë grave shtatzana se shërbimet e maternitetit janë akoma të vlefshme. Shërbimet për gratë shtatzana vazhdojnë edhe në këtë kohë pandemie të tmerrshme. Ne duam të nënvizojmë që gratë duhet të paraqiten në takim
gjithmonë nëse kanë simptoma të COVID-19. Catherine, në çfarë mënyrë mundet dikush të kontaktojë me shërbimet e maternitetit për të kërkuar ndihmë? Catherine, how does someone make contact with the maternity service to get help? Thanks, Entela. Yes, all women have a community midwife and must book in with the community midwife as soon as they think they are pregnant. The community midwife is linked with the GP. So if you're pregnant and haven't booked in with the community midwife, contact your GP now to be put in touch. An interpreting service is available to all women. So please inform all health professionals that you meet that you'll need an interpreter and in what language is needed. Then that health professional will organise this for you at the appointment. During the pandemic, appointments are a combination of virtual online, face-to-face and telephone. And this depends what the reason for the appointment is and at what stage of pregnancy you are. But the community midwife will explain this to you. Also, check with your community midwife or hospital where you're booked to have your baby if you can bring a partner in with you. Most hospitals have relaxed the restrictions, however, not all can because of the size of rooms, for example. We know the pandemic outbreak has caused some people to worry about seeking help from the NHS, and there's been a decrease in attendances for some NHS services. So we want to reassure people that the services are safe. Social distancing is practiced wherever possible. This is why restrictions were in place, asking women to attend appointments and scans alone, as the waiting rooms and the scan rooms did not allow social distancing to be undertaken. Strict hand washing is in use. Additional hand washing facilities and sanitizing gel is available all over the hospitals. Face masks are readily available at entrances to hospitals. All staff wear PPE, personal protective equipment, and change this between each patient, and there is enough PPE. Rooms are disinfected between each woman, and equipment is disinfected between each woman. All patients are swabbed to test if they have COVID-19, even if they don't have any symptoms. Also in Taylor, vitamin D is important for health. Women low in vitamin D may be more vulnerable to COVID-19. So women with darker skin or those who always cover the skin when outside may be at particular risk of vitamin D deficiency, and they should consider to take a daily supplement of vitamin D all year round. Vitamin D is found in foods such as oily fish, red meat, liver, egg yolks, and fortified foods like fat spreads and breakfast cereals. Or you can consider taking 10 micrograms of vitamin D per day. And you can buy these at the supermarkets and pharmacies. You must take the recommended dose, otherwise it can affect your bones, kidney and heart. But you can't overdose on vitamin D through exposure to sunlight. Thank you, Taylor. Dhe në momentin që mendojnë se mund të jenë shtatzana, duhet të lënë një takim me ta. Mamia e komunitetit është e regjistruar pranë GP-s ose mjekut të familjes, siç e themi neve në Shqip. Pra, nëse juve jeni shtatzana dhe nuk keni lënë një takim me maminën e komunitetit tuaj, kontaktoni me mjekun e familjes në mënyrë që t'ju vënë në kontakt me ta. Të gjitha grave ju ofrohet një shërbim i përkthimit. Ju lutem të informoni të gjithë punonjësit shëndetësor që ju nevojitet një përkthyes i gjuhës që juve flisni. Punonjësit shëndetësor, pra GP-ja, mamia e komunitetit tuaj, do ju amundësojnë këtë lloj shërbimi për takimin tuaj. Për gjatë pandemisë, takimet janë zhvilluar nëpërmjet një kombinimi virtual, takime online, takime ball për ball dhe nëpërmjet telefonit, gjithmonë duke marrë parasysh se cila ka qenë arsyeja e takimit dhe në çfarë faze ka qenë shtatzania
dhe në këtë moment është vendosur dhe për llojin e takimit. Mamia e komunitetit do t'ju shpjegoj të gjithë këtë proces. Duhet të fiksoni me mamin ose me spitalin në të cilin juve jeni regjistruar për të lindur fëmijën tuaj, nëse mundet të merrni me vete një shoqërues për t'ju qëndruar pranë ose mbështetur. Pjesa më e madhe e spitaleve i kanë lartësuar masat shtrënguese. Si të qoftë, jo të gjithë. Dhe kjo për shkak të madhësisë së dhomave për shembull. Ne kuptojmë që shpërthimi i pandemisë u ka shkaktuar disa njerëzve shqetësim për të kërkuar ndihmë pranë NHS-s dhe ndaj ka patur një ulje pjesëmarrjeje në disa shërbime të ofruara nga NHS-ja. Ne duam t'ju sigurojmë juve që shërbimet tona janë gjithmonë të sigurta. Distanca shoqërore dhe kufizimet duhet të praktikohen kurdo që është e mundur. Dhe për këtë arsye, grave u është kërkuar që të paraqiten në takime dhe ekografi vetëm pasi sallat e pritjes dhe sallat e ekove nuk e kanë ndërmarrë distancimin shoqëror. Larja e duarve vazhdon të jetë një ndër masat më të repta. Në të gjithë ambientet e spitalit është bërë e mundur shtimi i produkteve higjienike dhe i xhelit sterilizues. Maskat e posaçme janë tashmë në çdo hyrje të spitalit. I gjithë stafi mjekësor është i pajisur me uniformë të posaçme dhe e ndëron atë ndërmjet çdo takimi me pacientët. Uniformat janë të mjaftueshme. Dhomat desinfektohen ndërmjet çdo pacienti që lë dhomën. Të gjithë pacientët do të testohen nëse janë të prekur nga COVID-19, edhe nëse ato nuk i kanë shfaqur simptomat. Një gjë tjetër e rëndësishme është marrja e vitaminës D. Vitamina D është e rëndësishme për shëndetin. Gratë me një nivel të ulët të vitaminës D janë më të rrezikuara nga COVID-19. Pra gratë me lëkurë në ngjyrë më të errët ose ato gra që e mbulojnë lëkurën kur dalin jashtë, mund të jenë i një rreziku më të veçantë të pamjaftueshmërisë së vitaminës D dhe duhet të marrin një shtesë të saj gjatë gjithë vitit. Vitamina D gjendet në një numër të vogël ushqimesh, siç janë peshqit e ymbyrshëm, mishi i kuq, mëlçia, e verdha e vezës dhe ushqimet e fortifikuara, siç janë disa lloje gjalpi dhe drithërat që ne përdorim për mëngjes. Në të kundërt, juve mund të merrni 10 mikrogram të vitaminës D në ditë. Juve mund t'i blini këtë suplemente në çdo supermarket ose farmaci. Por keni kujdes, pasi marrja e një doze më të madhe se sasia e rekomanduar e vitaminës D mund të më dëmtojë kockat, veshkat edhe zemrën. Juve nuk mund të merrni një mbidozë të vitaminës D nëse ekspozoheni në diell për shumë kohë. Thank you, Taylor. That's fab. Thank you. So, can I remind everyone to call NHS 111 if you have any of these symptoms? A raised temperature in the last 24 hours above 37.8 degrees, a new dry persistent cough, a loss of smell and/or taste. And please continue to follow government advice to prevent the risk of COVID-19. Wash hands regularly, maintain social distance, and wear a face covering. A mund t'ju rikujtoj të gjithëve të telefononi në NHS-n 111 nëse keni një nga këto simptoma. Temperaturë në rritje mbi 37.8 gradë Celsius për gjatë 24 orëve të fundit, koll e thatë dhe vazhdueshme, humbje e nuhatjes ose e shijes. Dhe ju lutem të ndiqni udhëzimet e qeverisë për të parandaluar rrezikun e infektimit me COVID-19. Lani duart rregullisht. Ruani distancën shoqërore me njëri tjetrin, vendosni një maskë të posaçme. Catherine, kemi parë histori që po qarkullojnë në rrjetet sociale ku thuhet se COVID është krijuar gjenetikisht nga njeriu. Dhe thuhet se gratë BAME janë shënjestra e tij.
Gjithashtu thuhet se ky virus është I krijuar në mënyrë natyrale. Atëherë, si shpjegohet që prek më shumë njerëzit e komunitetit bame? Gjithashtu, kemi dëgjuar histori të cilat tregojnë që njerëzit bame në mënyrë sekrete po përdoren si kavje për të testuar ilaçe dhe vaksina për COVID-19. Ndaj dhe njerëzit po infektohen në mënyrë të qëllimshme, kur ato paraqiten në spitale. Njerëzit gjithashtu po marrin mjekime të paautorizuara që pretendohet se I mbrojnë nga virusi. Catherine, we see stories being circulated on social media that COVID-19 is man-made and genetically targeted at the BAM community. They say if it's a natural virus, why does it affect BAM people more? We also see stories that BAM people are secretly being used as guinea pig for testing new drugs and vaccine for the COVID-19. And so people are being deliberately infected with it when they access to the NHS. Claims about medicine that give immunity are also circulating, and some people are taking this and think they are safe. Right, thank you, Taylor. Yes, so viruses do mutate naturally and sometimes create forms that humans have no immunity to. There is no evidence that this virus is man-made. We don't know yet why it adversely affects people from the BAME community more. However, research is being undertaken to find out. There are worries that perhaps the BAME community don't get help quickly enough because they are afraid or because they don't think they are very ill. So then by the time they do seek help, they are seriously ill. This is why we're urging pregnant women not to stay at home thinking they'll get better. Please get checked over, even if you don't feel very, very ill. And I want to reassure everyone that we're in this together and no one is being used as a guinea pig for testing new drugs without their consent. Some of my doctor friends have volunteered to help find a vaccine, and the check-in process for taking part in this is very strict. And I want to reassure everyone that we're working on finding a vaccine to protect us all, but this is being undertaken through a very strict process not to place anyone at undue risk. There's no current vaccine available for COVID-19. No current medicine has any effect on this virus. Many universities across the world are working on a vaccine to protect us all, but this isn't expected to be ready anytime soon. It must go through vigorous checks before it's judged to be safe and effective. When a vaccine to protect us all is available, there'll be a national campaign for everyone to receive it, regardless of race or ethnicity. I'll certainly be having mine. And we'd be very worried if anybody believed they're immune by taking some untested drug or believing in a false claim. They could be putting themselves and their families at even greater risk of infection with COVID-19 if it means they don't take the precautions of washing hands, social distancing, and wearing a mask. Viruset pësojnë mutacione në mënyrë natyrale dhe nganjëherë krijojnë forma të cilat njerëzimi nuk është imun ndaj tyre. Nuk ka të dhëna që të tregojnë që virusi të jetë krijuar nga dora e njeriut. Fatkeqësisht, ne akoma nuk e dim se përsa virusi prek më shumë njerëzit e komunitetit bame. Por, sidoqoftë, janë ndërmarrë kërkime për ta zbuluar sa më parë këtë gjë. Janë ngritur shqetësime se mbase familjet bame nuk kërkojnë ndihmë në momentin e duhur. Kjo pasi ato ndihen të friksuara ose nuk ndihen mjaftueshëm të sëmurë për të kërkuar ndihmë dhe ndaj rastet kur ato kërkojnë ndihmë, sëmundja është mjaft e rënduar. Unë dua të siguroj gjithsecilin prej jush se ne jemi bashkë në këtë situatë dhe se asnjëri nuk po përdoret si kavje për të testuar ilaçe të reja pa miratimin e tyre. Disa nga kolegët e mi mjek në mënyrë vullnetare kanë dhënë ndihmën e tyre për të krijuar një vaksinë. Procesi I kontrollit për të qenë pjesë e kësaj nisme është shumë I rreptë
Unë dua t'ju siguroj juve se neve po punojmë fort për të gjetur një vaksinë që do të na mbrojë të gjithëve ne që do të na mbrojë të gjithëve ne dhe për këtë jam ndërmarr masa të repta për të mos vënë në rrezik askënd. Aktualisht neve nuk kemi një vaksinë të vlefshme kundër COVID-19. Nuk ekziston një ilaç aktual që të jetë efektiv ndaj këtij virusi të ri. Universitete të ndryshme në të gjithë botën po punojnë për të krijuar një vaksinë e cila do të na mbrojë të gjithëve. Por kjo nuk pritet të jetë gati tani. Pasi do i duhet të kalojë disa kontrolle shumë rigoroze përpara se të gjykohet si e sigurt dhe efektive. Kur një vaksinë e cila do të na mbrojë të gjithëve ne do të jetë gati, atëherë do të bëhet një fushat kombëtare vaksinimi për gjithë secilin, pavarësisht racës apo kombësisë së tij. Patjetër që në një të ardhmen ne do ta kemi një të tillë. Do të ishte mjaft shqetësuese të mendosh se ndokush mendon se duke marrë disa ilaçe të patestuara ose mbi bazën e disa pretendimeve të reme mund të bëhet imun ndaj sëmundjes. Ato mund të vendosin dhe familjet e tyre në një rrezik akoma edhe më të madh për të infektuar nga COVID-19, pasi ato nuk i zbatojnë masat parandaluese siç janë larja e duarve, distancimi social nga njëri tjetri, apo dhe vendosjen e një maske të posaçme. Ju falenderoj Catherine që na shpjeguat dhe neve me këto informacione. Thank you, Catherine, for explaining this to us and sharing this message. Thank you too, Taylor, and please get in touch if your community has any other questions or concerns, and we're here to ensure pregnant women in your community get the support they need for a safe and healthy pregnancy and birth. Ju lutem, mos hezitoni të më kontaktoni nëse komuniteti juaj ka pyetje ose shqetësime në lidhje me këtë gjë. Ne jemi këtu për t'ju siguruar të gjitha grave shtatzana të komunitetit tuaj që do të marrin të gjithë suportin që atyre ju duhet për një shtatzani dhe një lindje të sigurt. Thank you. Thank you.